Përhapja e vatrave të zjarit ndez debatin për keq menaxhimin e ndërmarrjeve publike gjatë qeverisjes kaluar. Autoritetet do bëjnë thirrje qytetarëve mos ta keq përdorin ujin gjatë ditëve të nxehta. E ndërrojnë njëra tjetrën në pushtet, LSDM dhe VMRO fajsojnë kampin kundërshtar për afera korrupsioni. VMRO-ja kundërshton sërish idejnë e BDI-s për ndarje teritoriale të Maqedonisë së Veriut në bazë të rajonave. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Zjarret në këto ditë të nxehta po shtohen, ndërsa kjo po ngjall më shumë debate ndërmjet për përgjegjësinë dhe për lënien pasdore të ndërmarrjeve publike që janë përgjegjëse për menaxhimin e zjarreve në vend dhe fatkeqësive të tjera. Kryeministri Kristian Mickoski shfrytëzoi këtë për të akuzuar po pushtetin e mëparshëm dhe LSDM-n. E këtë e vazhdoi drejtori i Qendrës për Menaxhimin e Krizave, Stojanqe Angelov, i cili mbeti në këtë post pasi që e braktisi LSDM-n. I nxehti përvëlues që është duke vazhduar po shkakton edhe vatra të shumta të zjarrëve, zjarr fiksit, të mbështetur edhe nga pjesëtarët e ushtrisë dhe të policisë, po mundohet që t'i vënë nën kontroll ato. Por kjo po del të jetë punë vështirë dhe arsyeja kryesore është mungesa e pajisjeve të reja të zjarr fiksve dhe ndërmarrjeve tjera publike. Këtë fenomen e theksoi së fundi edhe kryeministri Kristian Mickoski, i cili fajsoi pushtetin e mëparshëm të drejtuar nga LSDM-ja. Në këtë frym ka reaguar edhe drejtori i Qendrës së Menaxhimit të Krizave, Stojanqe Angelov, i cili e ka ruajtur këtë post pasi që partia që ai drejton e braktisi LSDM-n për t'i bashkuar koalicionin të drejtuar nga VMRO-ja. Angelov ka publikuar një video ku shihet kamionete vjetër 38 vjet, që është shfrytzuar për të ndihmuar shuarin e një vatre zjarri në lokacionin Serta. Go gledam ovo vozilo, ko është në vistine ubavo, ima ubava linija, но ми изгледа малко старо. Која година е произведено? Возилото е произведено 1986. Колку години има? 38 години старо. Значи ова возило е 38 години старо. Прекрасен олдтаймер. Но верувам дека овие луѓе треба да гасат со подобри возила, со понови возила. Поглед во внатрешноста на возилото. Angelov ka ironizuar duke theksuar se një vetur e tillë do të shitej me çmim të lartë në tregun e veturave të vjetra, duke theksuar se nuk është e përshtatshme për të shërbyer për shuarjen e zjarreve. Ndërkohë gjatë ditës së djeshme në Maqedoninë e Veriut janë regjistruar 30 zjarre, nga të cilat 9 prej tyre vazhdojnë të jetë aktive edhe sot. Drejtori i Qendrës për Menaxhimin e Krizave, Stojanqe Angelov, ka njoftuar se 6 zjarre janë vënë në kontroll, ndërsa në 15 zjarre të shuara ekziston mundësia e riaktivizimit të zjarrit. Prioritet më të madh në shuarjen e zjarrit kanë vatrat në komunën e Qashkës, ku janë dërguar 2 helikopter, dhe në Makedonski Brod, ku për shkak të tyme të dendur, helikopteri i ushtrisë nuk ka mundur të kryejë detyrën në shuarjen e zjarrit. Përpjekje të mëdha gjithashtu po bëhen edhe në Kavadar, afër fshatit Farish, si dhe në komunën e Gratsko, afër Krivolakut, ku është përfshirë një zjarr i madh përgjatë një linje prej 10 kilometrash. Përveç zjarreve, problematike në këtë ditë të nxehta është edhe uji. E uji jo se është duke vërshuar e përmbytur diçka, por se po shpenzohet në mënyrë të egër nga qytetarët e papërgjithshëm. Shpesh na bie të shohim qytetarë që ujisin edhe asfaltin para shtëpive të tyre, ndërsa një pjesë tjetër vuan edhe për ujin e pijes. Kjo ka shtyr ndërmarrjen publike, ujësjellësi dhe kanalizimi i Shkupit u bëi thirrje qytetarëve të Shkupit që të mos e keqpërdorin ujin e pishëm.
Me rritjen e temperaturave të larta ditëve të fundit të kësaj vere, është rritur edhe furnizimi i ujit në qytetin e Shkupit. Rritja e temperaturave të padurueshme ka bërë që qytetarët të ujisin kopshtet e sidomos oborret dhe rrugët, duke rritur shumë konsumimin e ujit të pishëm. Për shkak të kësaj, ndërmarrja publike ujësjellësi dhe kanalizim Shkup ka bërë thirrje qytetarëve të Shkupit që të shmangin përdorimin e panevojshëm të ujit dhe ta përdorin atë në mënyrë racionale dhe të kujdesshme. Në veçanti shmangni humbjet e panevojshme të ujit për ujitje të kopshteve dhe fushave, mbushjen e pishinave e të tjerë, gjë që shkakton paqëndrueshmëri në furnizimin me ujë në zonat e larta të qytetit, si Pripor dhe Sopishte, ku gjatë ditëve të fundit vërehet një konsum i madh i ujit, i cili nëse nuk racionalizohet, mund të sjellë ndërprerje të ujit për furnizim. Bazuar në të dhënat e ndërmarrjes, prodhimi ditor i cili arrin në 340.000 metra kub ujë, ka bërë rritje për 30% krahasim me periudhën dimërore. U bëjmë thirrje qytetarëve e qytetit të Shkupit që ta përdorin ujin për pije dhe ta shmangin ujitjen e sipërfaqeve të mëdha, ftohjen e sipërfaqeve të oborrit, rrugëve dhe shpenzimin e panevojshëm të ujit gjatë ditëve të nxehta, theksohet në njoftimin e ndërmarrjes publike ujësjellës dhe kanalizim Shkup. Zjarret, uji e shumë probleme të tjera janë pasoj e keq menaxhimit nga qeveritarët e partitë që e ndërrojnë njëra tjetrën në pushtet, fajsojnë kampin kundërshtar për gjendjen e rënd. Sot, LSDM i ka bërë thirrje policisë financiare, Komisionit Antikorrupsion dhe Prokurorisë Publike që të hetoj tokën në vlerë prej 325.000 eurosh që sekretari i përgjithshëm i qeverisë Igor Janushev në listën anketuese ka paraqitur si dhuratë. Në anën tjetër, VMRO akuzon LSDM se agjencia rating në pronësi të Nikola Spasov në kohën e pushtetit të LSDM-s ka fituar tender në vlerë prej mbi 900.000 euro. Ndërrimi pozicioneve pushtet-opozit bëri që partitë Maqedonase, VMRO dhe LSDM të kërkojnë llogari nga njëra tjetra për harxhimin e parave shtetërore. LSDM i bëri thirrje policisë financiare, Komisionit Antikorrupsion dhe Prokurorisë Publike që të hetojnë tokën e vlerë prej 325.000 eurosh që sekretari përgjithshëm i qeverisë Igor Janushev në listën anketuese e ka paraqitur si dhuratë. A i ka pastruar Janushev të gjitha parate fituara në mënyrën kriminele me dhuratën e supozuar, cilë është roli i tij në të. Janushev vetëm përmes një dhurate të supozuar mund të fsheh origjinën e parave ose të fsheh burimin e mjeteve. Vetëm kështu mund të legalizoj Janushev parate e zeza. A janë parate e zeza nga blerja autobuzeve kines, nga të cilët kishte para vetëm regjimi i DPM-s dhe qytetarët patën një transport urban jo të sigur që është i rrezikshëm për jetën e tyre. Kush dhe pse i dha Janushevit 352.000 euro? Ndërkohë, VMRO akuzon LSDM se agjencia rating në pronësi të Nikola Spasov në kohën e pushtetit të LSDM ka fituar tender në vlerë prej mbi 900.000 eurosh. Në vitin 2020, nga qyteti i Shkupit, rejtingi Spasov ka fituar mbi 16.000 euro, 4.500 euro nga komuna e Karposhit. Në vitin 2021, nga komuna e Ohrit ka fituar 15.000 euro, gjithë tenderet në periudën kur kryetarët kanë qenë nga radhët e LSDM-s. Në të njëjtën vit, 60.000 euro ka marrë nga Ministria e Shëndetësisë nën udhëheqjen e Venko Filipqës. Në gushtin e të njëjtit vit, nga qeveria merr tender prej 300.000 eurosh. Në vitin 2022, po nga qeveria merr 420.000 euro, në dhjetor edhe 50.000 euro nga Ministria e Financave dhe 100.000 të tjera nga Ministria e Jashtme. Ndërkaq në vitin 2023, Fonata Matej Spasov është bërë pronari një kompanie për prodhim të energjisë elektrike Gama Solar dhe vetëm pas 3 ditësh, Komisioni Regulator për Energjetik i dha licencë për ndërtim të qendrës fotovoltaike me emrin Gama Solar 1. Vlen nga nesër nis themelimin e organeve të përbashkëta të koalicionit me qëllim krijimin e një partie të përbashkët, si thonë në komunikatën e dërguar mediave, synimi është të krijojë një lëvizje politike që jo vetëm identifikon dhe adreson problemet e përditshme të shqiptareve, por edhe ofron zgjidhje konkrete. Ky bashkim
shtojnë ata është më së i nevojshëm në kohën kur siç thonë ata BDI po trillon dhe përgatit mjedis për të kontestuar përfitimet e marrëveshjes së Ohrit. Koalicioni vlen njofton se po vjon procedura drejt krijimit të një lëvizje të vetme politike. Pas formimit të trupit koordinues politik, thonë nga vlen, vjon formimi i komisionit të koalicionit për çështjet e zgjedhjeve, emrimeve dhe mbikëqyrjes së zbatimit të politikave, i cili do të jetë filtri i fundit i të gjitha vendimeve kadrovike për zbatimin e përcaktimeve programore me të vetmin qëllim, siç thonë, rritjen e efikasitetit të implementimit të politikave. Synimi ynë është të krijojmë një lëvizje politike që jo vetëm identifikon dhe adreson problemet e përditshme të shqiptarëve, por edhe ofron zgjidhje konkrete dhe të zbatueshme për vendosjen e fundamenteve për një të ardhme të sigurt. Ne besojmë se me hapa të mirë përcaktuar dhe veprime të vendosura, mund të sjellim ndryshimet e nevojshme dhe të ndërtojmë një të ardhme më të mirë për të gjithë. Në këto kohë të ndryshimeve politike tektonike, thuhet në komunikatën e vlen, në të cilat BDI dhe satelitët e saj në opozit për çdo ditë shpifin, trillojnë dhe përgatisin një mjedis për të kontestuar përfitimet e marrëveshjes së Ohrit, për hir të mbrojtjes së krimit është thelpsore bashkimi edhe më i fuqishëm duke punuar së bashku për t'ju përgjigjur nevojave të qytetarëve, veçanërisht të shqiptarëve. Themelimi i organeve të përbashkëta të koalicionit do të nisë promovimin nga dita e hënë. Ideja e BDI-s për ndarje territoriale të Maqedonisë së Veriut në bazë të rajoneve për VMRO DPMN është e papranueshme. Sipas zëdhënësës së VMRO-s Maria Miteva, nuk është e pranueshëm parimi i shantazheve që zbatohet nga BDI-ja, duke i kujtuar kryetarit Alia Meti se çfarë ishte me rëndësi për të gjatë kohës që ishte në pushtet. Ajo shtoi se VMRO DPMN me përkushtim punon për jetë më të mirë për njerëzit dhe për ruajtjen e harmonisë dhe marrëdhënieve cilësore në bazë të problemeve të zgjidhura, pa ndarje dhe konflikte. Për VMRO DPMN nuk është i pranueshëm parimi i shantazheve që zbatohet nga BDI, e kjo është nëse nuk jemi në qeveri që të vjedhim. Atëherë do të krijojmë çështje etnike dhe ndarje. Rikujtojmë se deri para një muaji e gjysmë BDI ishte në pushtet bashkë me LSD-n dhe atë kohë, pra Ali Ahmeti nuk ishte rëndësishme ndarja rajonale Maqedonisë, sa që ishte rëndësishme që Arbëria të merrte tenderet e Artanit, nipi i Alista Blinte Soravian, ose kompanitë të nën kontraktuese të Behtel dhe Enka të jenë të njëjtat nga Zajazi ose të afërta me BDI-n. Sot gjatë ditës në pikën kufitare e Evzonit në hyrje të Greqisë nga Maqedonia është krijuar një kolone madhe automjetësh madje prej disa kilometrash. Kjo pasi ka rënë sistemi kompjuterik i autoriteteve kufitare greke, thonë pasagjerët të bllokuar. Rradhët janë të mëdha edhe për hyrje në Maqedoninë e Veriut, pritet më shumë se 3 ore gjysmë, ndërsa në pikën kufitare Dojran koha e pritjes është parafërsisht 2 ore gjysmë. Në hyrje të Maqedonisë së Veriut nga Serbia në vendkalimin kufitar Tabanovs pritet më shumë se 1 orë. Prej disa javësh pikat kufitare për hyrje dhe dalje nga vendi, veçanërisht me Greqinë dhe Serbinë, janë më të ngarkuara, ku pothuajse çdo ditë ka pritje deri në 40 minuta. Drejtoria për të ardhura publike njofton se nga jave arshme do të filloj pagesa e kthimit të TVSH-s nëpërmjet Ministrisë së Financave. Paralelisht, siç bëjnë të ditur, vijon formimi i Komisionit për avancimin e proceseve për TVSH-n, i cili do të punojë në ridizajnimin e procedurave të mbrendshme që të sigurohet efikasitet dhe mbrojtje nga keqpërdorimi. Komisioni i ri tashmë ka kryer analizë të detajuar për kërkesat e aprovuara paraprakisht për kthim, duke identifikuar raste që paraqesin rrezik, të cilat kërkojnë inspektim shtesë. Për vlera tjera të cilat nuk paraqesin rrezik, kthimi do të fillojë më njëherë. Lajmi për Rakiticin ishte i fundit për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim në edicionin e radhës.